Një humbje jete ka ndodhur mëngjesin e sotëm. Një 34 vjeçare e cila vuante nga insuficienca renale kronike, diabeti, hipertensioni, e konfirmuar me COVID-19, e shtruar në shërbimin infektiv prej disa ditësh në gjendje të rëndë dhe e intubuar, pavarësisht për kujdesjeve të mjekëve, nuk ka mundur të mbijetojë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjes të të ndjerës. Ndërkohë që ka sërish shtrime të reja në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 82 pacientë, 14 prej tyre janë në terapi intensive. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 22 qytetarë, mes tyre 7 mjekë dhe infermierë, duke e çuar numrin e të shëruarve në 1217 që nga fillimi i epidemisë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 347 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 67 raste pozitive. Numrin më të lartë të prekurve ditor e ka Kruja me 18 raste. Kemi 16 të prekur në Tiranë, 10 raste në Shkodër, 6 në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht në Kukës, Lezhë, Kurbin, Lushnjë dhe nga 1 rast në Durrës, Fier, Korçë, Kavaj, Rogozhin, Tropoj, Berat, Vaudejës dhe Divjak. Një pjesë e konsiderueshme e rasteve lidhen me ndërmarrje me shumë punëtorë, ndërkohë që vazhdon hetimi për këto raste. Në vendin tonë janë aktualisht 850 raste aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet të gjithë subjekteve të respektojnë protokollin e sigurisë. Ndërmarrjeve, institucioneve, subjekteve me shumë punonjës, kryeni çdo ditë vlerësimin e temperaturës, e cila duhet të jetë jo më e lartë se 37.5, dhe vlerësoni prezencën e simptomave të COVID-19 në personat e punësuar dhe kujdo që hyn apo del në ambientet e punës. Personat me temperaturë apo me simptoma duhet të rikthehen në shtëpi dhe të kryhet komunikimi me strukturat shëndetësore. Siguroni vazhdimisht elementët higjenizuese pastruese si sapun, letër për pastrimin e duarve, dezinfektant. Mbani maskën mbrojtëse duke mbuluar hundën dhe gojën. Siguroni aerosjen e mirë dhe dezinfektimin e ambienteve, si dhe larjen para hapjes dhe para mbylljes së tyre. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të shmangni vendet me grumbullime, të respektohet distanca dhe kurdo kur kjo nuk është e mundur, përdorni maskë. Kontaktoni nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 40 40 me mjekun e familjes. Nëse nuk është e domosdoshme, evitoni kontaktin me institucionet shëndetësore. Nëse dyshoni se jeni të prekur, duhet të qëndroni të izoluar dhe të telefononi në numrin e urgjencës 127.